akuzon si ndërtues. Më fal, më fal, fal, po. Fal. Ju jeni dëshmitar që Ilir Meta si kryeministër e ktheu në identitet parkunrini apo jo? Apo s'është vërtet? Po, kjo është vërtet. Është vërtet, po. Që Ilir Meta pastroi Lanën apo jo? Po. Kjo është vërtet. Që Ilir Meta mbrojti zonën e teatrit dhe gjithë zonën e vjetër me vendim qeverie apo jo? Dhe filloi të ndërtonte rrugët e para të standardeve. Jo rrugët e para. Gjysma rrugëve në inventar në Shqipëri janë të kohës Ilir Metës në 2 vjet. Gjysma është doktorit, to që prishen janë te Diramës, e kupton? A do të që prishen në Ingel Ramës? Po, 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 janë. Sa ato aty vetëm vitet. Ato i kanë ndërtuar bashkë me juaj se 4 vjet ishit ju me Ramë. Aty vetëm vitet, aty vetëm vitet. Po 4 vjet ishit ju me Ramë. Aty vetëm vitet. Si vetëm vitet? Po ju keni qenë, do të thënë ministri tuaj kanë qenë transportet. Jo, un po ju shikoja mbrëm në një intervistë që po jepnit për Vision Plus, edhe ju thatë se Altin Dumani drejtohet nga Edi Rama. Nga Ëngjëlla Gaç. Që për të qenë më të sakt. Nga Ëngjëlla Gaçi. Se Edi Rama nuk ka në një vlerësim për të kaq të madh. Edi Rama i ka caktu Ëngjëlla Gaçin. Bët një emision për ajtë tre që pa. Jo, jo, ta mbaroj pyetjen, se nuk po, e dëgjuat. Po, për atë e kishim në emision. Do me thënë, po, për generalisin. E thënë po. Specifikisht nga Juve ishte Zoti Dumani flet me gjuhën e Edi Ramës. Tani Ëngjëlla Gaçit më nuk okay, ka kohë Dirama të merret me Altin Dumani as e vlerëson fare. Dakor. Tani pyetja Altin Dumani as guxon të përmendi emrin e Diramës në ato materialet që bën. As për çështjen e Berishës. Mund të që ta mbaroj pyetjen. Pyetja është. Si ka mundësi atëherë që qen nga marrja e drejtimit të SPAK-ut nga Zoti Dumani, ne kemi shumë më tepër raste që po hetohen dhe për veçanërisht për çështje korrupsioni, që i përkasin të majtës krahasuar me të djathtën. Me thënë, po ti shohim të gjitha rastet, në qovë se do ishte kështu si që thoni juve, si shpjegohet? Po jam shumë dakord. Atëherë kam një pyetje për ju e dashur zonja Iris Luarasi. Ju nga kolonja jeni? Po. Se unë kolonjarët dhe se kam dopsit të madhe. Pra ndaj ke zjedhur Teddy Blushin, mendoj. Jo, dhe më kam zjedhur Teddy Blushin, po ju do të dini që Petronin Luarasin e mbronin dy djem nga Zaloshnja Skraparit, sepse e dinte që do t'a godisnin edhe një prej tyre u vra herën e parë që shpëtoi nga atentati. Petronin, domthon. Edhe kam shumë dobësi për kolonjën dhe kam shumë trishtim që ajo treve është zbrazur dhe jam tmerruar ku kam para të rrugën më ashtu që ka rënë blendi, shkosh ta shikosh, do tmerrohesh se si rruga që pritej të inaugurohej u rrëzua pas një mjet duke kaluar mbi të. Nuk ka as gur, nuk ka as qakull, nuk ka as stabilizant, vetëm dhe kasht edhe një tegel asfalt. Me atë të kalojmë të kjo çështje të pyetja që bët ju. Atëherë, Zoti Dumani nuk ka bërë as një gjë të jashtëzakonshme. Vetëm është vënë me pasion në shërbim të një regjie për të shpëtuar Edi Ramën, për t'i garantuar ati pandëshkushmërin, për të eliminuar apo sakrifikuar personat që nuk ishin më të nevojshëm për Edi Ramën, përfshirë këtu dhe Arben Ametajn. Po Ilir Beqa? Se që problemi ka Ilir Beqa? Unë e takoj Ilir në rrugë, e takoj për shumë betën. Nuk po flasim për Arben Ametaj, se po themi që kishe një krisje mes Ramës edhe... Po nuk ka pasur kur krisje mes Ilir Beqës edhe Edi Ramës. Bile para 2 ditës u takuam të Lësia, unë kujtoj thash mos po vjen. Nuk po flasim për Ilir Beqën tani, po flasim për hetimet që ka filluar SPAK-u. Të lutem, të lutem. Tani të flasim seriozisht. Po, pa tjetër. Altin Dumani e hapi çështjen metamorfoza mbas zgjedhjeve. Nuk hapi para zgjedhjeve. Pse? Sepse po ta hapte për para zgjedhjeve, duhet ta hapte para zgjedhjeve, të gjithë personat e implikuar aty nuk do të blinin vota për Edi Ramën dhe nuk do të shërbenin Edi Ramës për të marrë Bashkinë e Shkodrës. Altin Dumani, çështjen e Dakos, apo jo, e hapi pas zgjedhje. Aty e kishte. Pse se hapi para zgjedhjeve? Sepse Van Gjushi duhet të bënte kontributin e radhës për të marrë Bashkinë e Durrësit, siç e morën, dhe pastaj me marrëveshje u dënua dhe tani është i lirë. Altin Dumani arreston drejtora për të shpëtuar Erjon Velin. Firmën e Rënverisë e ka ty ai, e ka parë gjithë bota, që ai ka në mënyrë të paligjshme, ka firmosur në emër të këshillit bashkiak, dhe nuk mundet të ndodhi kjo gjë, sepse është një akt shumë i rënd, që ky ka futur në borxhe gjithë qytetarët e Tiranës, në mënyrë të paligjshme për 30 e ca vjet për aferën e inqineratorëve. Është njësoj sikur Edi Rama të firmosi në emër të kryetares parlamentit për borxha për kredi, të cilat miratohen vetëm nga kuvendi i Shqipërisë.
dhe janë sa e sa rastet të tjera, njëherë nuk ka thirrur Edi Ramën për çështjen e inceneratorëve. Ndërkohë që Edi Rama është i përfshirë totalisht për çështjen e inceneratorëve. Së dyti, njëherë nuk ka thirrë Erjon Velin. Ju mund thoni që dhe mund ta ketë thirrur, se asnjë nuk e di. Të gjithë e din që ka thirrur atë vjerën time, apo maman e Monikës, se lajmëron dhe gazetarë për këtë gjë, dhe mirë ka bërë, që ka bërë detyrën e ti, por për Erjon Velin, o e ka thirrur dhe e ka thirrur formal, sa për një formalitet, ose nuk e ka thirrur dhe kjo është gjë shumë e rëndë. Po kjo është pra, në gjërat, spekulime. Gjërat janë shumë të qarta. Dy do thonë hetojnë PPP-t. PPP-t hetojnë, por lekët vazhdojnë shkojnë atje tek ata të cilët kanë manipuluar letrat. Ka vërtet ministra në Burg, por bizneset e tyre vazhdojnë. Zoti Dumani ka filluar... Atje janë në kushtin apo dënohen sot më shumë se sa? Zoti Dumani ka filluar hetime për inceneratorët dhe apo dënohen sot më shumë se 4-5 vjet? Monika Kryemani ka qenë indicia kryesore për hetimin e inceneratorëve apo jo? Në kohën e Enver Hoxhës janë dënuar më shumë ministra, zëvendës kryeministra se në çdo kohë tjetër. Dënoheshin për korrupsion. Fal, po ju edhe për korrupsion, edhe për tradhitë për korrupsion. Edhe për korrupsion, janë dënuar ata për shpërdorime, për çdo gjë, për traktin, po për gjitha, fal. Por kjo, fal, por kjo nuk do të thotë se ai ishte një regjim i suksesshëm edhe se cënoi atë person i cili ishte shtylla e regjimit. Edhe sot, shtylla e këtij regjimi të korruptuar është një dhe vetëm një, është Edi Rama. Dhe aty një ku që është lidhur rreth së shtylle është ai që bët ju emisionare 3, Ëngjël Agaçi, i cili është përgjegjës kryesor për të gjitha vendimet e qeverisë. A ka qenë Ëngjël Agaçi partneri juaj në raportet me LSI-n për 4 vjet nga viti 2013 deri viti 2017? Jo, që partneri për çfarë? Partner kuptimin e komunikimit, të marrëveshjeve, të gjitha gjërave, përmes tij kanë kaluar. Ky njeri ishte i mirë ato 4 vjet dhe u prish 4 vjeçari tjetër. Ëngjël Agaçi ka qenë sekretar i përgjithshëm i qeverisë. Nuk ka pas lidhje me LSI-n, absolutisht. A, po, ka qenë partneri Kalaverës për reformën drejtësi, që ishe një nga skandalet më të mëdha, që ata pikë kontakti për reformën drejtësi, kishin sekretarin e përgjithshëm të qeverisë, kur qeveria është në konflikt interesi përse takon pavarësisë së drejtësisë. Po, kjo është shumë e vërtet. Pa tjetër, është shumë e vërtet. Qeveria s'duhet këtë lidhje me drejtësi. Është shumë e vërtet. Dhe shefi vërtet i reformës drejtësi, shefi vërtet i SPAK-ut dhe i Dumanit, shefi vërtet i prokurorisë, shefi vërtet i gjukatës kushtetuse, shefi vërtet i gjukatës lartë, është Agaçi. Këtë e din të gjithë në Shqipëri, sepse ai ka kontrolluar gjithë procesin e vettingut edhe gjithçka që ka të bëjë me pranimin apo përjashtimin e gjyqtarëve apo prokurorëve nga sistemi. Iris. Në fakt në lidhje me këtë, pikërisht për edhe për juve personalisht zoti Meta apo edhe për SPAK-un, që përfaqësohet nga Dumani, po sigurisht aty janë një grup shumë i madh prokurorësh se sa vetë përfaqëson fare. Ai s'ka detyrë ta përfaqësojë fare, ai ka detyrë vetëm shkresa të bëj. Se çdo prokuror i SPAK-ut është zoti i çështjes vet. Do doja që përsëri të citoja një qendrim tuaj që zoti Dumani ka pasur zero impact ke gjithë hetimet që kanë filluar dhe në fakt njëri prej hetimeve është iniciuar nga bashkëshortja juaj, që është hetimi i inceneratorëve, që sot kemi në Burg një ish ministër dhe një ish antar të parlamentit të Shqipërisë. E nderuar zonja Luarasi. Që nuk mund të themi zero impact, në qoftë se ne kemi njerëz që janë sot të dënuar nga drejtësia për këtë. Ja ta them unë zero impact. Çështja e inceneratorëve, zoti Fevziu, po, se unë e pranoj që zonja Luarasi të më marrë mua meritat edhe t'ia transferoj Monikës, se në fundit brenda për brenda jemi. Brenda familjes është. Jo, po dakord. Mfal, po nuk pranoj të ti marrë meritat ty. Për çështjen e inceneratorëve, sepse çështja e inceneratorëve e kemi denoncuar këtu me skem. Po, është vërtet. Presidenti i Republikës, po, 3 muaj para zgjedhjeve, apo jo? Po, është vërtet. Ta kam sjell skemën këtu. Ke sjell letrën dhe nga ajo skem. Të fal, të kam sjell skemën. Nga ajo skem të kam hetimin. Po, jo filloi hetimi. Të kam sjell skemën këtu 3 muaj para zgjedhjeve. Po. Dhe të kam thënë që do shkojnë në Burg. Jo, do shkojnë në Burg, po të kam thënë që këta me këto lek po vjedhin zgjedhjet, po financojnë bandat, po rrajnë të rinjë të reja atje, etj. Etj. Dhe po dhunojnë zgjedhjet, prit. Dhe ato letra, më shiko pak të lutem këtu. Ato letra që i kam nxjerrë këtu para jush dhe para opinionit publik, kam thirrë gjithë ambasadorët e
BE-s e ku diun që ishin të vendeve partnere, në presidencë, do kam dhënë Secili, se me skem të zbërthyer, ja, Secili lekët kanë shkuar nga ministria te kompania e ministrit hapur direkte, pa, ja, Secili sekretari përgjithshëm apo jo, ka paguar babain apo ka bërë këtë gjë. Po, është vërtet, tu ju e keni denoncuar. Jo vetëm kaq. Edhe skemën e pastrimit që nuk e kanë ndjekur, nuk e kanë ndjekur SPAK-u. Skema e pastrimit, po. Krimi kompanive fiktive gjithçka etj. Po, po, e keni sjellë në studio, është vërtet. Juve edhe atje. Asnjë dhe ndërkohë zonja Monika ka meritën që ka bërë një denoncim që në mars përpara prillit e ka çuar në SPAK për këtë gjë. Por për herë të parë është bërë këtu në studion tuaj, se nuk duhet të marrë meritën tuaj, jo për meritat e mia, se unë. Edhe po i morë s'ka problem, po mirë është mos i merr. Jo, më fal, më fal, më fal, Iris, të lutem. Tani të lutem, të lutem, të lutem. Tani unë kam një pyetje për ju. Po, kur është një rast flagrant? Pse nuk vepron SPAK-u më njëherë dhe para zgjedhjeve? Po pret që këta ti blen zgjedhjet, ti rrujnë zgjedhjet dhe pastaj bëjnë një kokë turku. Pra, për të treguar që këta do të kenë të drejtë zoti Meta dhe si kjo dhe kjo është për si kam të drejtë. Po ke të drejtë dhe kjo është drejtësia me regji. Pyetja ime kjo është, ç'është tjetër të kesh i dyshim? Jo. Të bësh një denoncim dhe të hapësh një çështje dhe të hetosh. Se... është tjetër kur ti i ke veprimet me bank të bëra direkte. Ju keni shumë drejtë. Është flagrant. Po në 2021, në 2021 kush nuk të lë të veprosh? Të lë partia. Në 2021 kemi njerëz të dënuar për këtë gjë. Në 2021 ishim për periudhën që po flisni, kryetari i SPAK-ut ishte Arben Kraja. Po çon si ka? Dhe ju nuk e treguar me Krajën, kaq i ashpër sa po tregoni sot në dua. Unë jam treguar me Krajën. Po pikë për të, e tani juve, edhe për këtë që suap hetimi para zgjedhjeve në 2021, Abileka ka thënë në studio që ju e keni pasur këshilltar në... Nuk ka pasur këshilltar. Unë se mbaj më faqe e kam pasur, po më dëgjove më ndje. Më dëgjove më ndje, më jo, e ke shumë gabim. Nuk ka forur kur për Arben Kraja. Më fal, Arben Kraja, Arben Kraja... Arben Kraja ka qenë drejtues më i keq se Dumani. Më fal, a ka mundësi. Arben Kraja kur nuk ka bërë një deklarat skandaloze si ajo që duhet ishte ngritur e gjithë Shqipëria në këmbë, që edhe Feqor Sheu nuk do ta bënte në kohën e Enver Hoxhës, që afërmendsh gjykata vendos çka kërkojmë ne prokuroria. Nëse kushtim të çam, nuk ka rëndësi. As, të lutem, as Feqor Sheu. E sqaroi zotëri. As, po po sqaroi, e sqaroi mos e bëri. Ka vendim autonom. Fal, fal, fal. As, të lutem, lutem. Po. Jo autonom, gjykata është e pavarur. Jo, absolutisht. Nëse, më fal, nëse gjykata vendos çka kërkon SPAK-u, pse i paguajmë në gjykatën? E para, e dyta, në qofë se gjykata vendosë që kërkon SPAK-u, pse njerëzit duhet paguajnë avokat? Është e kotë, apo jo? Avokatët dalin jashtë loje, gjykata del jashtë loje, dhe kemi SPAK-u. Zoti Meta, ju po ndërtoni një partit të re, njerë, po ke, ja, barojë në tonë se të bëndërë. Se ju, njerëz urmoni për mos veprim, njerë për mbi veprim. Ku? Tani, po thoni pra pse si arrestoj kur i thash unë, dhe pas e thoni jo, kur i thash unë, që është mbi gjykata. Jo, kur i thash unë, jo, kur i thash unë, jo, pse, për mos veprim, apo për mbi veprim? Fal, jo, jo. Pse nuk i arrestoi kur provat flagrante u bën publike? Po pra, Kraja. Nuk i arrestoi, sepse duhej të bli me lekët pra, e gjeneratorve pra, në Tiranë, në Elbasan, në Fier, e kudo, duhet blishin zgjedhjet. Pas kur ishe Kraja, pra ju se zhurmoni Krajën. Kush pa? Pra, shiko, pa, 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 të lutem, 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 e keni personale. Jo, jo, s'kam asi që personale, sepse ju, Kraja nuk e në zhurmoni. A i shumë i vogël që unë të merë personalisht me te, më falë. A i shkreu SPAK-u di bërë i vogël. Po është shumë i vogël të merrun personalisht me ai mund marr vendim për. O zotri, është shumë i vogël që të lutem, ai është shumë i vogël që mund të merrën personalisht me të. Ka mira njerëz në Shqipëri që mund të merren me te personalisht. Po unë, ai është shumë i vogël, do fyeni prapë. Unë kam shqetësimin e drejtësisë, të lutem. Për sa i takon SPAK-un, pjesë diskurit tuaj. Unë kam kritikuar SPAK-un kur gjithë prisnin që SPAK-u të zbardhë çështjen e Dibrës dhe të Çiakut. E çoj me post dhe në Dibër. Unë kam kritikuar SPAK-un, pra ka qenë Kraja atëre kur të gjithë kur opozita e denoncoi për çështjen e Elbasanit dhe kërkoi hetime për përfshirjen e zyrtarëve të lartë si zhnodhi realisht. Dhe ata e çuan prap në Elbasan, ndërkohë që e dinin shumë mirë dhe ishin pralajmëruar me shkrim që prokurori i Elbasanit ishte konflikt interesi sepse kishte vëllain në listë për deputet Partisë Socialiste. Dhe prandaj u vran njerëzit atje. Kjo i dim dhe i kemi thënë. Prandaj u vran njerëzit atje. Krajën asnjëherë. U vran njerëzit atje. Dumanin po. Sepse e dinin që kishin mbrojtjen e drejtësisë të SPAK-ut
edhe prandaj dolën me armë atje në mes të Elbasanit, të lutem. Dhe ndodhi ajo ngjarje aq e rëndë që të rënditi zgjedhjet. Nuk shpiket as një epitet si dumdumani për krajin. Së pari. A se përmendët fare? Fal. Keni folur për Spakun, tani këtu i thonë dumdumani. E kam kritikuar Spakun për mosveprimin për çështjen e dvoranit. Po pra, që Venecia e dënoi për gjithë ato veprime që bëri dhe atë krizë që krijoi për gjykatën kushtetuese. Dhe Spaku, kallëzimin që bëri presidenti i Republikës, bazuar dhe mbi konkluzionet e Venecias dhe mbi fakte konkrete, të falsifikimit të tij e zvarriti një